Në fakt mua më ka bërë përshtypje diçka, domethënë edhe nga fjalimi i zotit Ali Beaj dje në Shkodër, por edhe Sidi tashi të dëgjova. Dashje pa dashje, në një farë mënyrë më duket se i shërbejmë pak zotit Edi Rama, sepse duke në atë retorikën e tyre që nxjerrin që për flasin në leksikun e tyre, e nxjerrin Edi Ramën si alternativë më të mirë. Kryeministri Rama edhe pas 10 vitesh qeverisje alternativë më të mirë. Pra po them, jemi të pushteti lokal dhe kam përshtypjen se do duhet fokusohem. Më të mirë, po këta i kanë futur në ato tre këndshin e Bermudës dhe mesazhi që përcollën ishte që këta të tre janë njësoj, janë bashkë, mbajnë njëri tjetrin. Dakord, por ka një diferencë. Janë, nuk është se kemi tre veta që janë në pushtet. Kemi një kryeministër që është në pushtet, kemi edhe dy njerëz të sprovuar më përpara që kanë marrë shumë pushtet. Është e vërtetë. Dhe që nga shumë pushtet i gjeni në pushtet. Unë jam i 92-shi dhe vërtet vetëm edhe Ramën, që edhe kryeministrin Rama që nuk e përmendin, unë prapa të mbaj mend, domethënë që 100 vjeçare, po, dhe që ku kanë filluar që ndjek lajme, vetëm atë mbaj mend si një person me pushtet. Gjithashtu edhe zotin Berisha, gjithashtu edhe zotin Rama, por Rama tani në pushtet dhe paratë e taksapagosve shqiptar i menaxhon kryeministri Rama dhe kanë përshtypjen se e gjithë fushata do duhet fokusohet pak te personi që menaxhon para tona, se si po i menaxhon dhe duhet i menaxhojnë kështu si menaxhon apo duhet të vi dikush tjetër. Dhe kjo më bën përshtypje. Edhe te pjesa përveç zotit Beko këtu në Tiranë, nuk është se kanë parë te pjesa kandidatëve të opozitës, të Partisë Demokratike, zyrtare, po them, nuk është se kanë parë alternativë. Më shumë duket sikur po shfrytëzojnë këto paratë që i ka dhënë KQZ-ja për fushat. Por kjo ka dhënë akoma në fakt, se kjo është një tjetër problem që duhet marrë, pse KQZ-ja s'po jep fondet. Që do japin, edhe po shfrytëzojnë këto para për të bërë fushat për pas 15 maj që do bëhen zgjedhjet brenda Partisë Demokratike.